për zgjedhjet lira të ndershme dhe kjo është normale. Ai që një i ndershëm, shumë i ndershëm, me integritet të lartë dhe ai qëndroi dhe ndihmoi Shqipërinë 4 vite gjersa Shqipëria arriti të bëjë zgjedhjet më të mira se ato anëtor. Kështu që por këto zoti Basha marveshje me Ramën se do të bashkëqeveristin i harrojë. Megjithëse ja thash të gjitha. Dhe akoma më e turpshme, më pa imagjinueshme, është shorja e komisionit hetimit të zgjedhjeve. U krijua komisionin fund tetorit, parlamentar, nuk ka ndodhur kur. A e dini u kur u shua? Kur u kërkua që në agjend të hetohet Elbasani. Gjëja më normale. Ti e ke se ke kundërshtarët, po ato që janë, aty u dërgjak, u vraj njëri. Aty u gropos komisioni. Me urdhër të bashkë, dhe që është të vërteta, direkt, për isi ka Gazbardhi. Me ta lënë balën. Që të dy? Se ndodhe një vrasja aty. Ndodhe një vrasja, vrasja e një mjeku, i cili ishte një militant i majtë, po si ishte kur për të vra. Askush do të vritë të Shqipëri. E shefti se ku janë këta? Se çfarë bëjnë? Dhe e morën prokurorin që është një lloj Blerina Muçit në 4 orë ose bis. Po, këte prokuror që gënjevi shqiptarët, më falni, që gënjevi shqiptarët, se nuk kishte materiale zgjedhore në makinën e militantit të Taulant Balls, dhe që ato u gjetën edhe u bëmor, këte e prun prokuror në SPAK. Në SPAK. Dhe ra paqa mi distyre. Ja pra, anaj nuk ka asnjë tagër të flasën për këto gjëra. Shqiptarët çdo ditë po shohin kontrastin absolut midis opozitës vërtet dhe pengu opozitës të diramës. Zoti Berisha, nge Xhangoli Klan News, për të rikthyer pak çështjes së presidentit. Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike e shkarkoi zotin Ali Bejaj nga funksioni i tij sekretar grupi. Por ndërkohë që negociata po zhvillohet në nivel të grupeve parlamentare për presidentin, si do të negociojë Partia Demokratike ndërkohë që nuk ka një kryetar grupi dhe a do vijoni negociatat apo do të bojkotoni këto negociata për president? Që kur është vendos pluralizmi në Shqipëri gjerë sot, kur debati për presidentin Republikës nuk është zhvilluar në nivel grupi parlamentar? Kur? Është zhvilluar gjithnjë në nivel kryetarësh partie. Zhvillohet në nivel grupi parlamentar për vetëm për një shkak. Se Edi Rama ka marrë peng apo ka shtruar Enkelejt Ali Bejn, i cili ju kujtohet para 3 muajsh kur u hapën fjalë se ky do jetë zëvendës kryeministër, ky ministër i mbrojtshëm me këto bashkëqeverisja. Ju kujtohet, nuk është një invencion. Pra, e trajton si ministër të qeverisë ti dhe sillet dhe prandaj kërkon që të negocioj, zgjedh të negocioj vetëm me te. Në mënyrë që t'ja emroj në ndorë presidentin e Republikës. Pra, po zhvillohen në dritën e diellit skenar të padej. Loja shëmtuar e Edi Ramës me fake opozitën apo pseudo opozitën. Pra ato arsye që i diskutuam më parë. Zoti Berisha,
Zoti Saljani në mbledhjen e ditës së djeshme, por edhe sot ka deklaruar se do të punoj për të zhvilluar një mbledhje të përbashkët të deputetëve